Ja shpëtuan me helikopter, babai shqiptar në Gjermani I gjen dy vajzat e humbura nga përmbytjet. Shefik Hyseni, 46 vjeç, nuk e dinte me orë të tëra nëse I kishte humbur vajzat e tij në përmbytjet e vdekjes apo jo. Babai shqiptar I familjes kishte frikë për jetën e Lauretës, 13 vjeçare, dhe Altunës, 17 vjeçare. Makthi I madh pasi kishte humbur kontaktet me to, ishte nëse kishin qenë në gjendje të siguroheshin në kohë apo ishin bërë viktima të përmbytjeve katastrofike në Gjermaninë perëndimore. Hyseni dha lajmin e mirë pas shumë orësh dramatike për të dhe familjen. Të mërkurën në mbrëmje vajzat e mia më thirrën dhe thanë se uji tashmë ishte në katin e parë. Vrapova më njëherë për në shtëpi. Kur arrita, uji ishte tashmë kudo, kishte mbuluar gjithçka. Për herë të fundit fola me të dyja vajzat e mia rreth orës 21, pastaj lidhja që e pamundur. Krejt I dëshpëruar babai shqiptar priti tërnatën mbi një urë, nga e cila mund të shihte shtëpinë e tij. Të njëjtën në mbrëmje mbriti lajmi çlirues. Fëmijët e tij u shpëtuan nga shtëpia e përmbytur me helikopter. Hyseni shtoi: "Ne vetëm kemi qarë për fatin e dy vajzave. Tani duhet të shohim se çfarë ka mbetur nga shtëpia."